Dashuri, dashuri për juve. Dhe zemra qështu. Gjithë Për juve dhe për Qështu. krejt shqiptarët kudo që janë. Edhe Gjithë frigohna që pe bon si Shqiponjen Enver Hoxhaj që e ka pas bo kështu. Tjera herë ko me bona, se s'më pas ka shku menja. Qështu, a? Ja, qështu. A. Pa që shjeni shtëpia juve, bre. O, no. E, çfarë publiku i lezetshëm. E, e, e. Dashurit madhe dhe për juve, se ko kitë shumë të mirë sonte. Që? E, O, më i thirë. a, O, që jam ludhë, se jam dek të ngajt mas konatit edhe sonë në zona. Po pse çka tu dufke qatë shumë që e njëkshë? Qysh më ri qa më dëfte. Djali tina, Po? ka nis me kalu me atë këshikën tonë në Lazrojkën. Tani e qa ka të keqe Qa aty? ka të keq i ka propozu dhe martes. Po qa ka të keqe aty? Qysh më ri qa ka të keqe, po ti a e din qa ka baja këtë një vetë. A e din? Sa polici, sa mishtëri, sa generali, sa Abu Dhabi, sa Dubai, sa o zot, e marrë familjet ema? Pse bëllë Ma e zoja edhe ma e mirë nuk ka hiq. Po lebe, ma e zoja nuk ka. Ajo, ma mirë që i ka bo që ato që tash, se i bjen që ka përvoj pune, plus o me pedigre. Jo, po morali o në pytje, ajo nuk e ka, oj zhyrë. E ka, bile pak ma theksun se unë e ti bashkë. Pse kishe qysh? Banis të vetë, po. Gjipin e vetë, po. Shpin e vetë në deti, po. Plus biznisin e vetë. Ti paska? Po. Wow! Po na po knaqim të verën, mëri të shku të ulaj, jo të nejtë të më kollë. E? Po e mirë ka ka bërë na im. Po shkojsha pra mi thonë të ngojt ati me marrë sa ma shpejt, mos mi ikë dure. Jo, ka dalë shkojna bashkë, ja u bojna për hajrë. Veç para se me shkum, ja u bo për hajrë, Po? duna njëherë me të limu ka shpina dhe ka balli. E, psa qatë shumë po më dëshë, a? Po nuk o që jom të të dash qatë shumë. Po? Po në shpinë duhna me këqyrë. Ja të kanë dalë, ja ka nisë me të dalë krahte me laqës, ja në balli ja ka nisë me dalë brinat e dreqit. Ja po mire, kiva, Po po ke? me, me të kallëzu. Unë Ha. isha kështu në top form. Një me a? Isha... Një me a? Gjina, djem të rrugës të mguc, bilem parzit të ardhë. Pa, të ngajtë, ne po më nanë njani. Ta, a po shkoj me pi kafe, thash, pse? Po? Po, kom firmë teme, kom kamiona, kom bagera, kom Mercedes, kom BMW, gjithë shka. A kia? Po ty apo të vinë femën a shofer? A e din unë që kesh të të kallëzu që jena të ere në vu pak shpinë. Po, E lore, kom thira atë mjeshtrin me mi ndret gjamat. po. Po e thira, erdh, si e ma mirë ja nis me punu mi ndreq gjamat, ai djali punoj ke, e din. Po. S'kom di gjave që dera, bam, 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 bam. Po afrona thash, kusha? Ta mjeshtri i gjamave. More thash, unë një mrena e kam po punon. O, tha, unë jam, tha, veç e mra, tha, për dritare. A une, marë, të fshi sobën, të bëjt sakër vizllim, ti marrë do petale trandafila, ti gjuj në për tokë, pa, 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 në për krevet, prr, pa, pa, të bëj romantik, o zot, e ti dhezi do qira, të bëj kitë sobën me qira, që tash t'ja bëj surprizë burit kur vjen. Pa. Vjen ajo në fapën kom. Oj zemër, oj luqka, o ludha mujte. Në ati kështu me entuziazm, a din, demek, Po. i shnala i qështu. A u dik kusha? Ma prishi, Surprizën e krejt. E kam një farë dosti, Bacon. Ai thot dashuria bashkëshortore. Çka thot mujsh me ditë? Njerëzillëkin e... Po normal, një dashuria bashkëshortore shton njerëzimin. E dashnia njerëzore e vetëm e përsos atë ma shumë. A e bukur. Natën e mirë. Natën e mirë. Wow. Faleminderit shumë. Zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe të juajin në Odeon. Mirëmbrëma Naim, mirëmbrëma Lora. Mirëmbrama, mirëmbrama të gjithëve, mirëmbrama Kosovë, mirëmbrama shqiptarë, kudo që të jeni, e ngado që të jeni. E ja ku jemi bashkë, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, këtu në Odeonin Pellazgo Ilir, në Odeonin Shqiptar. Jemi këtu në Radio Televizionin 21. E, si për çdo javë, do të kemi shumë çka të bukur, do të prekim edhe tema interesante, do të kemi mysafirë të jashtëzakonshëm, do të kemi humor, metaforë, satirë, alegori, do të kemi këngë, E shumë çka të bukur në mënyrë që në këtë vikend ju të kaloni sa më mirë, të kënaqeni me këngën e bukur shqipe, me humorin, me përvoja nga më interesantet që bëhen si pista të ardhmërisë tonë, kur që të hapim dyert e suksesit në bazë të përvojave të njerëzve që kanë Dhënë, kanë çfarë të japin, e ka mbartin në kurrizin e tyre një bagazh të tërë krijues, një piramidë të tërë krijuese. Oh, moj nusja jonë, Çamëri, të kënane të kam bi, kemi në një truall, një shtëpi, nuk na ndan asnjë njeri. O moj nusja jonë, Çamëri, me kënane të kam bi, kemi në një truall, një shtëpi, nuk na ndan asnjë njeri, o Çamëri. E, e përsërita që ta këndojmë e ta duartrokasim bashkë. Një këngë, se historia jonë është shumë interesante. E, Edhe këndojmë, edhe vallëzojmë, dhe lotojmë njëkohësisht. Edhe e përjetojmë bukur. Ngase është si duket krejt jeta jonë aty. Edhe vujtja, edhe dhimbja, edhe suksesi, edhe dashuria, edhe jeta sociale, edhe të gjitha janë bashkë. E bashkë me ne është edhe vetë Çamëria, plaga jonë që kullon për 80 vjet. Jemi në, në një përvjetor, ta quajmë kështu në kuptimin më të mirë, e akademik që të duhej të realizoheshin edhe akademi të tëra, për të sqaruar uh, fatin tragjik të asaj pjese të kombit tonë, se unë e dëgjoj shpesh thojnë çamët, çamët, çamët. Çamët janë shqiptarë, siç jemi ne, kosovarë, apo vlonjatë, apo është pjesa e atdheut, po që dhemb e kullon gjak 80 vjet. Kur sonte, le të falenderojmë nga zemra ata që janë suporti i fuqishëm. E mbështetja jonë e mirë, sponsorët tanë, pa pa duartrokitje. Ha, duke filluar nga sponsori gjeneral që po ndërton një qytet me vete pranë qendrës së Prishtinës, e dizajnuar në nivele të jashtëzakonshme, në nivele të evropiane, botërore, një standard i lartë, shkon aty dhe nuk del pa shtëpi. Park, rezidencë, realizuar nga Berisha Group, Prishtinë. E kush na veshe, kush na rregullon, na ondullon, na grimose. Prit, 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 se ko me fol Miria. Apo, e. E falenderojmë përzemërsisht Agonita Hair në Fushë Kosovë. Faleminderit, Agonita Sogojeva. Edhe e, e kemi pas bërë si slogan buja ka buja, po në realitet në vazhdim do të vinë ato që sjellin uh, humorin, alegorinë, satirën, mbi të gjitha gazin në shtëpitë tuaja, e në shpirtat tonë. Zonja zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyrë dhe ku!